Etnomimi e pirë përdoret në mënyrë të përsëritur, me fushata pareshtur nga shteti dhe kisha greke për të pretenduar një krahin të gjërë që në lashtësi shtrije nga gjiri e mbrakis në jug deri në luginën e vjosës në veri. Nga brigjet e jonit në perëndim në tokat e Thesalis në lindje, që për hartimit të platformës shoviniste me gallo idea, këtu e 200 vjet më parë, grekët e sotëm e kanë përcaktuar si synim strategjik pushtimin e Epirit, duke pretenduar se në lashtësi Fiset dhe popujt që e përbënin Epirin kanë qenë grek. Por përkundër këtyre pretendimeve që gjetën përkrahje në qeveritë dhe opinionin evropian dhe më gjërë, krejtë ndryshme paraqitet situata faktike në terren, kur grekët e sotëm me ndihmën dhe sakrificën e shqiptarëve kur orëzuan kryengritjen shqiptare me formimin e një shteti që u quaj Greqi, Epiri banoi kryesisht nga shqiptarët dhe nga pakica vllahe. Nga gjiri i Prevezës deri në Konispol shtrihej krahina e Çamëris, e banuar nga shqiptar autokton, musliman dhe të krishter. Nga Konica në Kosture, Negovan, banonin shqiptarët musliman dhe të krishter në paqe e miqësi ndërmjet tyre. Janina ishte kryeqyteti Shqipërisë së Jugut dhe qendër vilajeti. Në Pint dhe Gramoz banonin pakica vllahe. Kjo ishte gjendja faktike e Epirit. Ky ishte realiteti kur kasta shoviniste e kishës dhe shtetit grek hartoi platformën shoviniste të Epirit grek. Ndërsa në rrafshin historik çështja është edhe më e thjeshtë, janë vetë gjeografët, historianët, shkrimtarët dhe filozofët helen të lashtësisë që pohojnë etnin, jo helenet të Epirit. Duke filluar me babain e historisë, Herodotin, Tushididin, Efori, Polibi, Plutarku, Straboni, Skilaksi, Aristoteli, Hekateo e deri tek Stefan Bizantini dhe historianët e mesjetës. Të gjithë një zëri pohojnë në shkrimet e tyre që epirotët nuk janë grek. Populli i fiseve të Epirit nuk fliste dhe nuk e kuptonte gjuhën greke, që prej Tushididit ata e quajnë epirotët barbar, pra kundërshtarët e pretendimeve të marra të robërimit grek të fiseve të Epirit, si të jugut edhe të veriut, të spastrimit etnik të Çamëris, të Janinës, të Kosturit, të Negovanit, të Konicës Mollosa, nuk janë shqiptarët e hutuar dhe të trembur, kundërshtarët e vërtetë të synimeve pushtuese. Genocishtet të shovinistëve grek janë vet dietarët e Helades së lashtë, edhe gërmimet arkeologjike të ndërmarra gjatë shekullit të 20 dhe në ditët e sotme kanë vërtetuar etnin ilire të epirotëve, duke vërtetuar pohimet e autoreve të lashtë helen. Po ashtu si janë të pangopur me glabërimin e fiseve shqiptare të Epirit, grekët e sotëm pretendojnë edhe Maqedoninë e Filipit dhe Aleksandrit të Madh, edhe perëndërinë romake të lindjes, themeluar nga perëndori me origjinë ilire, Konstantini i Madh. E kanë bindur BE-n e kanë shushatur Amerikën, kanë detyruar NATO-n të mos e pranojë Maqedoninë me këtë emër, kanë imponuar qeveritë europiane që t'i bëjnë presion Maqedonisë të ndryshojë emër dhe i arritën qëllimit. Por një gjë nuk e bëjnë dot të ndryshojë, deklaratën e oratorit të Madh nga Athina Demostenit. Fjalimi i tij në Demosin e Athinës, të quajtur Filipikët, nuk i ndryshojnë dot. Këto rreshta të qerta si drita e diellit që ka deklaruar me zemërim oratori i tyre Demosteni, kundër pushtimit Maqedon të Athinës nuk i ndryshojnë dot. Farendryshe qëndron puna me Filipin dhe me punët që ai bën tani. Ajo vetëm që s'është grek dhe s'ka asgjë të përbashkët me grekët, por s'është as barbar prej ndonjë vendi me emër të mirë, është një Maqedonas faqezi dhe nga një vend ku më parë as rob të sakt s'mund të blie. Demosteni, Filipiku i tretë i mbajtur në Demosin e Athinës, në vitin 321 para Krishtit. Më qartë se kaq nuk mund të thuhet, Filipi dhe maqedonasit e tij nuk kishin grek as në gjuhë as në etni, dhe i biri i tij Aleksandri i Madh s'mund të ishte grek.